2 Timoteut, kapitulli 1. Pali, apostulli Jezu Krishtit nëpërmjet vullnetit të Perëndis, sipas premtimit të jetës që është në Krishtin Jezus, Timoteut, biri të dashur. Hir, mëshirë, paqe prej Perëndis, Atit dhe prej Krishtit Jezus, Zotit ton. E falenderoj Perëndin, të cilit i shërbej sikurse edhe të parët e mi me ndërgjegje të pastër, se pa pushim të kujtoj në lutjet e mia natë ditë. Dhe, kur kujtoj lotët e tu, kam shumë mallë të të shoh që të mbushem me gëzim, sepse kujtoj besimin një të shtirur që është në ty, i cili më parë ishte në gjyshen tënde Loide dhe në nënën tënde Eunike, dhe jam i bindur se është edhe në ty. Për këtë arsye po të kujtoj të andezësh dhuntinë e Perëndisë që është në ty, përmes vënjes së duarve të mia. Sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, por force, dashurie dhe mendje kthjellësie. Moski turp, pra, për dëshminë e Zotit ton, as për mua të brukosurin e ti, por iq keq bashkë me mua për ungjillin, si pas fuqisë e Perëndis, që na shpëtoi dhe na thirri me një thirrje të shenjtë, jo si pas veprave tona, por si pas qëllimit të ti dhe si pas hirit, që na dha në Krishtin Jezus për para korave të përjetshme, dhe tani u shfaq me anë të duge se shpëtimtarit ton Jezu Krishtit, që e prishi vdekjen dhe nxori në dritë jetën dhe pavdekësin me anë të ungjillit, për të cilin unë u caktova predikues, apostull dhe mësues i paganëve. Për këtë arsye unë po vuaj edhe këto gjëra, por nuk kam turp, sepse e di kujt i kam besuar dhe jam i bindur se ai është i fuqishëm ta ruaj në dorën time deri në atë ditë. Mbaj modelin e fjalëve të shëndosha që dëgjove prej meje në besim dhe dashuri në Krishtin Jezus. Dorën e mirë ruaje me anë të frymës së shenjtë që banon brenda nesh. Ti e di këtë se të gjithë ata që janë nazi më kthyen krahët, në ndër të cilët janë Figeli dhe Hermogeni. Zoti dhënë të mëshirë shtëpisë së Onesiforit, sepse shpeshherë më dha zemër dhe nuk pati turp nga zinxhirët e mi. Madje, kur erdhi në Rom, më kërkoi me shumë zell dhe më gjeti. Zoti dhënë të gjej mëshirë nga ana e Zotit në atë ditë. Edhe sa më shërbeu në Efes, ti e di më mirë se të gjithë.